Kthehemi edhe një herë tjetër në parlament, zonja dhe zotrinj, është kreu i grupit socialist Bledi Çuçi duke folur për parlamentin. Janë konsultuar me të gjithë grupet e interesit. Mbledhjet kanë qenë të hapura, ka pasur pjesëmarrje qoftë nga qeveria, qoftë nga ekspertë, qoftë nga grupi interesi, qoftë nga kushdo nga publiku që ka dashur të marrë pjesë në diskutimet e komisionit. Diskutimet kanë qenë të plota, kanë qenë shterruse dhe besoj se puna më e madhe, dhe ju e dini shumë mirë, se ju keni eksperiencë tashmë, bëhet në komisionit përse i takon miratimit të ligjit këta i qërëndësishme si që është ligji i bugjetit. Jo, nuk është konsiderat personale, sepse aty debatohet, aty diskutohet, aty hidhen alternativat, aty e zauron aty. Dhe seancat plenare bën për të miratuar. Pa diskutim që ka një anomali e sjell nga opozita, nësë po themi, dhe jo kene dhe. Se nuk merrni në shqyrtim kërkesë në opozitës për komisione hetimore duke rishikuar objektin e këtyre komisioneve. Dhe pyetja e dytë, përse keni kërkuar të ndryshoni ligjin një vit pasi opozita kishte propozuar ndryshime në këtë ligj? Pse nuk i morët në atë kohë në konsiderat, por kujtojni tani pas një viti? Atëherë, përsjellim ndonjëherë në kujtesë gjithë debatin për komisionet hetimore. Komisionet hetimore janë e drejtë legjitime e opozitës, nuk e kemi mohuar në asnjë moment këtë gjë. E kemi shprehu shumë qartë që komisionet që ka kërkuar opozita, komisionet hetimore që ka kërkuar opozita, nuk janë miratuar për shkaqe të objektit të tyre që nuk janë më fat të lutem çka keni këtë pse më ndër po mirë po vetë ti ma ke bër un po përgjigjem për pyetjet që bën ti. Këtë pyetje ma ke bër 18 herë dhe un kam qetësinë edhe durimin që të përgjigjem 18 herë. Tani lutem shumë, un nuk them pse ma bën ti këtë pyetje kur ti ma ke bër gjithë herë. Tani edhe negocioni për objekt edhe një herë për objektin nuk është detyrimi jonë të negocion për objektin. Objekti duhet vi si pas kërkesën kushtetuse. Dhe unë po të them, pse ata nuk e sjeni si pas kërkesën kushtetuse? E para. Pse nuk e qojnë të ezaurojnë të gjitha halkat ligjore? Pse nuk e qojnë gjukat kushtetuse vendimin që kemi marrë në për të jetur poshë komisionet i morë për shkak të mbankësisë që ka objekti? Shku që këto janë pyetje që duhet e bëni opozitës e cila do të ngrejë komisionet i morë. Pa diskutim që komisionet i morë do ngrije në qofë se janë si pas përcaktime që ka bërë vendimet e gjukatës kushtetuse. Dhe të vim ke propozimi i ri, prandaj ne kemi pritur fakt që ketë një bashkëpunim në hartimin e ndryshimeve në ligjin për komisionet i morë. Ka pasur disa iniciative spontane nga deputetë të ndryshëm për komisionet i morë. Ne bëm variantin tonë si grup parlamentar, dhe besoj se variantet që kemi çuar kënaq apo përfshin edhe parashikime që kanë bërë deputetët e opozitës që kanë propozuar ndryshimin në ligjin e komisionit hetimor dhe që kanë të bëjnë pikërisht me objektin edhe me saksinë që duhet të ketë objekti për të ngritur komisionet hetimor dhe variantet që kemi paraqitur përfshin të gjitha përcaktimet apo detyrimin që i ka vënë kuvendit gjykata kushtetuese për komisionet hetimore. Kështu që unë mendoj, përveç kësaj, kemi marrë në konsiderat edhe ligjet të disa vendeve europiane, kryesisht atë gjerman, për funksionimin e komisioneve hetimore. Besoj se pas në anën e majorancës për të normalizuar situatën parlamentare, ka që parë rëndësishme që është pëndot për ju të mos bërë? Për ne është shumë rëndësishme. Ne po shikojmë edhe si që kemi bërë, besoj keni marrë informacionin e njoftoj sot edhe publikisht kryetarja e kuvendit. Ne kemi propozuar disa ndryshime në rregulloren e kuvendit. Më fal. Jo, nuk është, më fal, lutem. Dhe kemi marrë në shqyrtim disa rregullore parlamentare të vendeve të BE-s, kryesisht Italia edhe Gjermania. Opozita është e mirë se ardhur, si mund kemi është e mirë se ardhur, kemi shumë forume ku jemi bashkë. Dhe në forume përfshi edhe po pyetja ata, se ne jemi në çdo forum, ata vinë vetëm jashtë. Ne kemi komisione, kemi sekretariate, kemi
seanca plenare, kemi këshilla të ndryshme, kemi konferencë kryetarësh, pra janë shumë forume ku ne jemi bashkë. Ata nuk vinë, vinë vetëm në rrugët e shtetit thua ti. Nuk e di, mos kam qenë në shtetit thua ti. S'ka nevojë për prokuror të dilin, ne jemi gati të dialogojmë për këdo, për të mirë, për hir të shqiptarëve, për të mirën e shqiptarëve. Për gjëra që i shërben shqiptarëve. Jemi atje, jemi këtu, kur të duan mund t'ulem, mund diskutojmë, mund debatojmë pa diskutim fare. Nuk jemi ne që ndezim flakadan, nuk jemi ne që pengojmë bledet e forumeve të parlamentit, nuk jemi ne që abstenojmë apo mungojmë në komisione apo në gjitha çështjet. Jo, nuk është e vërtetë. Për gjitha pretendimeve tuaja dhe të opozitës, edhe faktori ndërkombëtar ka bërë thirrje që të dyja palët, pra edhe majoranca, edhe opozita të ulen në dialog. Çfarë po bëni ju për këtë thirrje të ndërkombëtarëve? Për ulet dialog, dialogu është gjithmonë më i dobishëm, pa diskutim. Edhe ne, unë se mohoj dialogun. Edhe kjo... Ore, nuk e para punës njëherë, nuk grupi parlamentar i Partisë Socialiste nuk vendos agendën si pas thirrjeve që bëjnë ndërkombëtarët. Kjo është e qartë, besoj. Partnerët tanë ne i konsultojmë gjithmonë, jemi në komunikim të vazhdueshëm, unë jam në komunikim të vazhdueshëm, mos shoh në një trysni nga partnerët ndërkombëtar lidhe me këtë çështje fare. Është shumë e qartë panorama, ne jemi në forume, në institucione, në parlament, ata mungojnë, ata prishin, ata dhunojnë institucionet. Kjo, dhe të dy palet janë shumë qarta në pozicionet e tyre. Që nuk, unë nuk mund të marrë një flakadan, të shkoj dhe unë dhe them hajde flasim. Duhet që ata të ulin flakadan edhe të flasim. A mund të kemi reformë zgjedhore në këtë situatë? Ne, shiko, gjithmonë lidhet me konsensusin. Tashi ju e shikoni, mos më pyesni mua se nuk është Partia Socialiste, nuk është Partia Socialiste, por ne nuk i marrim dot edhe një herë, ju lutem. Nuk mund i marrim dot me dhunë ti ulim në tavolinë. Nuk a mos e prisni ata kërkuan të ndryshoni përbërjen e kohës. Edhe një herë, kriza që ka ndodhur në Partinë Demokratike, fatkesisht në partinë më të madhe opozitare, është shumë e thellë. Dhe pa diskutim nuk jemi ne shkaktarët e kësaj krize, por ju lutem mos prisni që Partia Socialiste të jetë po themi instrumenti që mund ta zgjidhë krizën e Partisë Demokratike. Nuk jemi ne. Ne jemi në parlament, jemi në institucion. Jashtë opozitën? Jashtë kuvendit? Në asnjë mënyrë. Nëse parashikon përjashtim me 30 apo 60 ditë. Në asnjë mënyrë, rregulloria përcakton rregulla për të marrë masa për atë që prish apo për atë që dhunon apo atë që pengon zhvillimin e një seance të rregull parlamentare. Dhe keni parë, besoj ne jemi shumë tolerant këtë pikë, që jemi sjellë shumë tolerant për në lidhje me opozitën, me gjithë osjet vandale që ato bëjnë. I keni parë pamjet në parlamentin italian, se si e kapin zgarbin ato punojësit për dy për komësh, dy për durësh edhe e nxjerrin jashtë, sepse tyën nuk ka ndodhur. Keni parë, keni parë ju të ndodhi. Rregullon e re do ndodhë? Jo, në asnjë mënyrë. Ne po shohim gjitha rregulloret e bashkisë. Po, meqë përmendët Italin, ju e dini se sa ka përjashtimin në Italin? 15 seanca përjashtohesh plenare, përjashtohesh në Itali për 15 seanca. Kështu që ulën dialog dhe kështu që kështu që keni parë të gjitha, po shohim të gjitha legislacionet, të gjitha parlamentet e Bashkimit Evropian kanë sanksione shumë të forta kur bëhet fjalë për dhunë, kur bëhet fjalë për flak në seancat plenare, kur bëhet fjalë për fyrje të qoftë kryetares, qoftë kolegëve, kur bëhet fjalë për pengim të zhvillimit të seancave plenare, të gjithë kanë sanksione të rënda madje në lidhje me të gjithë ata që kryen kështu veprime. Kështu që edhe ne do shkojmë me frymën e parlamenteve të Bashkimit Evropian. Me komisionet hetimore parlamentare. Në fakt ju keni propozuar një ndryshim ligjor sa i përket komisioneve hetimore parlamentare, por a është e moralshme teksa
zakonisht janë deputetet e opozitës ata cilët i marrin dhe kërkojnë ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare dhe juve që jeni të hetuarit në këtë rast, pra që do duhet të hetoheni, përcaktoni mënyrat e lojës se si do duhet të hetoheni. Pra një fajtor, a mund të përcaktoj mënyrën se si hetohet? La po boni rroba qesin, po i vishni kostumin që ju doni. Po jo, tash ti na bëre fajtor. Jo, një që prezumohet, pra arsyeja, pra zotë për ta shpjeguar. Tani edhe një herë. Komisioni Senatorëve hetimor për ta marrë. Komisioni hetimor për senatorët edhe një herë në lidhje me ndryshimet. Edhe një herë në lidhje me ndryshimet. Pra mund të përcaktoni edhe një herë në lidhje me ndryshimet. Ndryshimet që ne kemi paraqitur përfshin të gjitha argumentat që ka dhënë gjykata kushtetuese, tre vendime të gjykatës kushtetuese që lidhen me çështje konkrete të komisioneve hetimore, përfshin dhe përcaktime që bëjnë parlamente të vendeve të bashkimit evropian për ngritjen e komisioneve hetimore si referencë dhe kryesisht kemi marr atë rregulloren e parlamentit gjerman dhe me sa e kam parë unë dhe kam lexuar me kujdes edhe propozimin e ardhur nga kolegët e opozitës për ndryshimet në ligjin e komisionit hetimor, aty janë edhe propozimet që ata vetë kanë përfshirë në aty. Pa diskutimet e tona të shtesë për të rregulluar pjesë në momentin që një person pyet dhe komisioni vendos të i largojë. Pa diskutim kur vendos komisioni, pa diskutim sepse është dhe integriteti i personit që pyetet. Integriteti i personit përballë atij çfarë ka bërë kundër taksave shqiptare. Dhe besoj se kjo është një çështje që e kanë trajtuar edhe e trajtojnë edhe vendet tjera të Bashkimit Evropian, kështu që nuk ka asgjë të keq këtu në lidhje me këtë. Komisionet hetimore nuk janë ushqim për të denigruar personalitete të ndryshme apo zyrtarë të ndryshëm. Komisionet hetimore, për këtë mendon ti që janë? Jo, po pyes. Jo se dyshove që janë për çfarë janë? Janë për të gjetur. Vjen shumë keq që ti pa edhe një herë. Edhe një herë. Janë që parlamenti mbasi ka ezauruar të gjitha rrugët e veta në lidhje me çështjet e caktuar që lidhet me funksionin që ka parlamenti, mund t'i drejtohet me një kërkesë opozita për të ngritur një komision hetimor dhe ai duhet të shojë gjithmonë në një propozim për një ndryshim që lidhet me funksionimin e jetës parlamentare, me funksionimin e ligjit. Dhe thënë këtë, nuk ka asnjë arsye që këto të kthehen në një platformë për denigruar personalitetet të ndryshme, qofshin këto zyrtar, të kujdo qofshin se s'ka rëndësi fare. Dhe edhe një, më fal. Kështu që prandaj kemi marrë dhe kur e ka trajtuar Parlamente Europiane që kanë nga 200 vjet edhe 300 vjet demokraci në këtë mënyrë, është krejt normale që edhe ne ta trajtojmë në këtë mënyrë. Kështu që kjo është besoj shumë e qartë, do jetë shumë e qartë edhe gjatë diskutimit që do bëjmë në komisione në lidhje me ndryshimet që janë të ligjit të komisionit parlamentare, por ajo që po ju them unë është pasqyron të gjithë debatin juridik edhe jurisprudencë që i ka prodhuar gjykata kushtetuese në lidhje me komisionet hetimore, projekti që ne kemi paraqitur. Në mënyrë që të jemi sa më konkret që në përcaktimin ligjor kur duam të ngrejmë një komision hetimor dhe mos ta kthehet më në një debat që besoj unë, nuk është debat dhe kjo është shumë e qartë tashmë, po shihet që këtu nuk është çështja se aty e intereson shumë komisioni hetimor, aty e intereson që të bëjnë zhurmë edhe që të zgjidhin krizën brenda tyre që besoj unë ka shkuar në pikë që vështirë se do ta zgjidhin. Por kjo çështje aty nuk është çështja jonë, sepse po të ishin të interesuar për komisionin hetimor, mund të kishin sjellë një objekt sipas kërkesës që ka gjykata kushtetuese, mund të kishin shkuar gjykata kushtetuese për të bërë ankimin për vendimin që ne kemi marrë për vendimin e kërkesës tyre për ngritjen e komisionit hetimor, apo mund të kishin shfrytzuar edhe hapësira të tjera që ja njeh ligji për të hedhë dritë mbi disa çështje që ato mendojnë që nuk kanë dritë sa duhet në sy të publikut. Ju faleminderit për pyetjen. Nesër keni kongresin, e quani të jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm ishte nëse do të ndryshoheshë kryetari, por ju këtë nuk do e bëni. Çfarë ka të jashtëzakonshme nesër kongresi i PS-s? Kryetari ndryshohet edhe në kongreset të zakonshme, se është sipas statusit. E jashtëzakonshme është sepse nuk është as zgjedhor dhe nuk është sipas rutinës që ka komisioni. Është një kongres që mblidhet për të bërë një përmbledhje të gjithë rrugtimit ton
deri tani si qeverisje për të reflektuar mbi gjërat që duhet bëjmë më mirë, edhe për të parë edhe për të përcaktuar më qartë vizionin e ertanëve të Shqipërisë 2030, kështu që besoj do të shihni. Ju lutem mos u mërzisni, hajdeni nesër, ndiqeni, mos u lomni, gjërat që dëgjoni ashtu siç e themi, pa pasur një mendim edhe para gjykim, një mendim të dytë lidhur me këtë. Dhe besoj se do jetë një kongres që do ketë një interes shumë më të madh për te Partisë Socialiste. Faleminderit shumë. Kam një pyetje. Meqense ishim tek dialogu politik për reformën zgjedhore. Ky 2023 është vit që do mbahet mend që nuk është bërë asgjë për reformën zgjedhore. Përfshirë që ka një detyrim nga gjykata kushtetuese që deri në fund të këtij viti duhet të kishte adresuar çështjen e votës së diasporës. Gjë që nuk e keni bërë. Është shtyrë në kalendat greke i thonë zakonisht. Puna e Komisionit të Reformës Zgjedhore keni qenë bashkëkryetare. Tani ju e dini që ne në asnjë moment ne po pra eksakt pra ne kemi duhet këtë zgjidhje besoj do gjejmë zgjidhjen që kemi gjetur gjithmonë por po ja pyet njeriu që ka bërë më shumë besojun se asnjë për te modestis në këtë rast në lidhje me votën për emigrantë bashkë me Orit Blybashin. Faleminderit. Ju faleminderit.